Sot për sot jam i vetmi, dhe me thonë, i pari në botë që jam pronari një sipërfaqe toke në Mars. Po të Dhe në hanë kështu. që kishën hanë çfarë? Është, dhe me thonë, ajo më ndihmojti, dhe me thonë, që të kaloj Është në Mars koha me që mbjellë lehtësi, dhe me shalqin thonë. tani, valla. E ke mbjellë shalqinin? Jo, do ditur që planeti Mars është i pasur në hekur, pasi Jo. si që dini edhe është planeti Në hanë kuq. tash, Çka ke mbjellë? Çka ke mbjellë nga toka që kishe atje? Është djerr është, dhe me thonë, nuk e djerr akoma, e ka djerr. Po, vetëm e shoh, dhe me thonë, e kam pa për 14 shkurtin, ditën e Shën Valentinit, Shkolla, e? në internet aty, jo, A, e ke në vetëm e internet? par aty s'lëvizë, me thonë, po Sa e kape metrin atje në Mars? Po Sa ka shku 2400 dollar, USD dollar. Po 2400 dollar. Po, do të thonë Centimetri. Metri katror, Metri katror. Po. Çka ka më lirë si në Tiranë, valla.